13 qershor 99, Aha. jam kanë plagos në minë. Me një penzion qëtu po jetoj, Aha. 136 euro, domethënë. 136. Me kan jeton ti? Jetoj me bashkëshortën e dy Mas nevojë i kam veç për një shtëpi. Për një shtëpi. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit, jemi në qytetin e Drenasit, saktësisht tek banesat e socialit. Kemi ardhur me e vizitu një familje katër anëtarëshe. Po shkojmë po hapim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, po i ndihmojmë. Edhe po shpresojmë që pas publikimit të videos me i dalë në ndihmë e mos me i harru. Hajde. Zarfi i mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si? A je mirë? Qa më ban? Që mirë, mirë, mirë. Qysh po kalon? Po, po, që. Kena dalë me të vizitu pak. Po, po, A mundu me ima, Po, më qërë. Po. Bismillah. Së ndjafta? Mirë është. Faleminderit. Ku ulesh ti zakonisht? Qëto? A, doli që atë. A, la, a, vajtë. Që? A je mirë? A, la, që. Qysh po kalon? Qysh A ta la qëtë mikrofon qëto? Që është, unë për marrë një shkamë qëto? Po, po. Qysh je? A, la, që e mirë. Qysh po kalon? Po, po, na. Qysh e ki emrin? Milaim Fazliu. Milaim Fazliu. Sa vjet Milaim? 42 vjet. 42. Me kan jeton ti? Jetoj me bashkëshortën e dy fëmijë. Bashkëshortën dy fëmijë. Çfarë moshe ka fëmija? Djali ka që është 19 vjet. Mhm. Çika ka 13 vjet. 13. Djali a në shkollë apo punu? Djali qëtu po mundohet me shkollu, kështu pak po punon. A është student? Po. Qa student? Po e ka këtu automekanikën. Automekanikën. Kallzom pak për sprovën të kamës, kur të ka ndodhur, çka ka ndodhur? Unë me 13 qershor 99, Aha. jam kanë plagos në minë, shtatën gradit, mm -hmm. Unë, tani, qështu me, me vujtje, me halle, me derte. Po. Dhe me thonë, prej asaj kohe, kamën e ke këput? Po, kamën, po, mina dhe më më ka këput, Aha. Kështu. Po qysh po jetoni? Po me një penzion kështu po jetoj. Aha. 136 euro domethënë. 136. Po. Po, këto a janë banesa socialit apo? Po, kjo banesa socialit. Aha. Kur keni ardhur? Këtu që një 15 vjet, 2010. 15 vjet. Këtu s'paguni diçka domethënë. Jo, po pagujna valla, 360 euro domethënë me anë të kontratë paguna. 360 euro si qira, çka? Po si qira, e ka qitë komuna. Kujna ja paguni komunës? Po, qatë komuni po. Aha. Me idare? Ba, Apo keni me hangër me pi? Me elhamdulillah, me hangër me pi kemi, din. Aha. Domethënë, mas nevojë i kam veç për një shpi. Për një shpi. Po. Aha. Trullin e kam, domethënë, që po një shtë. Po. A tokë paske domethënë? Tri vjet, po, kam shtë. Ku e ki këtë tokë, cili vend? Qëtu në Poklek 3. Në Poklek 3. A ke bo kërkesë në komunë? Po, kom, kom bo kërkesë në komunë, po s'më kanë ndihmu. Jo. Nuk kam pas mundësi, s'e ke mundësi ma shumë, mm -hmm. domethënë veç për së ti strehimi, si ma kam po. Po. A ma sqaroni edhe njëherë pjesën e qësaj ban, banesa, me thonë banesa, na, a paguni domethonë ju këto, a? Po, po, po. Ju jepni pare? Po, mrena kësaj kontrate, po. Aha. Sa tha, sa mrena kësaj kontrate, domethonë, në mujt janë qështu 15 euro, po 360 euro, domethonë në vit. A, 360 euro vit. Në vit. Domethonë, mrena kësaj kontrate dy vjeçare. Po, po, po. po. A je tu përdor ilaçe për kamën diçka? Po i pru vëllai, po po përdor më të kështu se. Ja. Ai me dhimë, kështu, ai gjumë se gjumë s'mund e ban njeri, atë. Po. Mhm. Sa dhoma ka këtë kjo? Po i ka kjo, domethonë, dy dhoma dhe që të Aha. po mos e s'pa është e jamja, ai po. dëshira jame domethonë, nuk unë veç me pos një shpi teme në me kon rahat. Mm. Se tash ti, kur veç mas një dokument dhe domethonë, çka po i po din, dhe si pi rregullujnë, a kupton, apo na i pranujnë, a s'po na i pranujnë, me stres, domethonë gjithë, po. jeta. Mm -hmm. Sa vjet i ki? 42. 42. Çika a tu shku në shkollë? Po, çika po. Cilën klasë? Është në klasë 7. Klasë 7. A po del kështu me një mund, ja çel derën. Po i qyra ai, për me hongër me pi njeri s'po diske. Mhm. Domethonë jeta, dhe për shembull, po e dorën Zotit s'të Po. Po veç që të kushte domethonë atë si janë atë veç për që shpi domethonë se për me unë me pije elhamdulillah atë nuk po hiku. Po. A po keni shpenzime shumë? Po valla shpenzime po po se po ndeshit me klimë. Na kanë ngjit domethonë qëto subvencione se në kohë atë si kanë rregulluar domethonë këtë po, atë në po qeveria që ka. E qëtu domethonë atë na kanë ngjit po lloj rryma shtrajt po vjen. Po se po kushton kën po. Po. Zoti ju ndihmoftë. Amin inshallah. Unë veç për që shpi kam nevojë ma shumë. Aman qëto, me qelë. Po, qëre, ai nevojat janë, din janë veç për që shpi. Po, po të kuptoj, po të po, kuptoj. Po, si ka mundësi, në në kuj si, si është marana, din... Ja, ja, ja. Atën, unë, domethonë, veç për shpi e kam nevojë, kush ka mundësi më më më, din për shembull. Na jena ardhë me jau dëgju hallin, si këtë familje tjera. Po. Qëto 300 euro janë, prej mërgimtarëve janë. S'ka nevojë hiç, a din, se ndoshta ka nevojë dikush ma shumë, për shembull, ai jeta jam qyre se ish zor, domethonë, a din, mm -hmm. me prit ndihmë, domethonë, a din, prej dikuj për banim. Po, po. Kom bo kërkesa çdo kohë. Ah. Po, domethonë, masi që kom bo të tjera, për shembull të tjera, unë të falenderoj për zemër se është për shembull ty ata që po po dhurojnë atë për shembull për njerëz me nevoja, Allahu ju shpërbleftë juve. Amin. Gjithë të mirat të Për qëta jena ardhë edhe na se tash e sheh dikush këtë video, po. edhe me leje të Zotit, Unë ashta dikush ta po. ban edhe një shtëpi. Unë kam nevojë, unë ju ju po. ju bëj kërkesë për shembull atyne që kanë mundësi. Po, po të kuptoj. Po. Po më ndihmu atë veç që me veç me kon rahat. Inshallah ka me dalë dikush po, që veç veç me kon rahat për shembull po, që që shtëpi e kam po klektërie që atje. Po klektëri. Qyre Zotin e kem dëshmitar si kredit ju me i domethonë atë kush veç më ka ndihmu në dhonë atë për një banor, po banorin, më ka ndihmu dhonë dhe kanalizimin e krejt domethonë atë krejt janë të kryme. Po. Veç domethonë atë Ani se inshallah ka me dalë dikush me të gëzu me emër të Shumë të falenderoj ty për zemër. Atë japim në numër telefonit njerëzve, le të kenë ata që dojnë me kontaktu. S'është problem. Inshallah edhe komuna e sheh edhe ata pak. Po qyre na e tashti jem pjesë e qësoj komune. Po, qashtu. Pjesë e qësoj domethonë a din qëti shteti, qëti veni a din. Po të isha konë edhe për shembull ish në është, nashta kisha ndihmu dikujt tjetër, për shembull, po, është kur e kisha ndigju hallin a din për shembull si e ka dikush a din. Po. E kisha ndihmu. E që kjo domethonë është jeta, ju e falenderoj shumë. Zoti ta lehtësoftë edhe ty. Po, amen, faleminderit shumë për juve. Thuaj numrin e telefonit. 046 165 899. Okej. Inshallah, ka me dalë dikush e e Po më qyre pa njerëz nuk po baj kurgjo. Qashtu është. Domethonë, Ai për njërin tjetrin. Po, për njërin tjetrin, po. qyre ai unë domethonë kum lind në dytën herë kur e kum hup komën. Mm. Domethonë jeta jeme atë nuk unë, domethonë i lejmë për çdo. Po që dhe ishte zgut edhe për shembull 70% domethonë e kam paaftësinë domethonë mrena këtij vendimi atë. Ja. Edhe është jeta domethonë shumë e rëndë edhe për shembull kur s'po kish përkrahje njëri edhe për shembull Ndaj atyne si si na i din hallin. Qashtu. Zoti të ndihmoftë. Po lufta qëtu i ka bon qyre, haj tashti e kem fatin si jem gjallë. Inshallah ki me rahatu po, edhe te. Ane, shumë faleminderit për teje, Allahu qyre ty. Mirë. Në rrugë të shpërbleftë. Lajmin për shumë gjendjen qysh e ka, nevoja e tij është për një shtëpi. Tokën veç e paska. E ftoj naj dashamir me u lajmëru edhe me ja plotësu këtë nevojë që e ka, e na ju përshëndesim, e inshallah veç që jemi për mirë e për hajr. Shumë faleminderit.